Rikthehemi së bashku në studio, sikundër anoncova pak më herët, do të flasim për çështjen e regjistrimit sot zyrtarisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të Bindjes Demokratike, partisë më të re të krijuar vetëm ditët e fundit, zyrtarisht paktën flitej përkohësh në fakt për krijimin e kësaj force politike. Më në studio është zoti Fabian Topollaj, antar i bordit themelues të kësaj force politike. Përshëndetje, mirë se vini zoti Topollaj. Atëherë, kemi ndjekur sot edhe debatin, ka ngjallur jo pak debate edhe sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve çështja e regjistrimit të bindjes demokratike. Ka pasur një pretendim të parashtruar nga kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zoti Zguri, kur tha që janë kaluar të gjitha afatet. Përveç kësaj, është ndalur edhe tek vendimi i gjykatës që e ka cilësuar si një vendim jo të formës së prerë. Në fakt, mbi çfarë argumentash ose në çfarë hapësirash ligjore është kryer ky regjistrim ditën e sotme, përveç votave, numrave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Regjistrimi është kryer sipas gjithë parashikimeve të kodit zgjedhor. Kodi zgjedhor brenda të gjithë afateve, kodi zgjedhor parashikon që çdo parti politike që kërkon të regjistrohet në zgjedhje duhet që 70 ditë përpara datës zgjedhjeve të paraqesë një grup dokumentash, ku dokumenti kryesor për regjistrim nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është vërtetimi që partia është regjistruar në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë. Vendim të cilin unë kam edhe me vete. Sot vendimi i gjykatës për regjistrimin pranë gjykatës shkallës parë Tiranë të partisë Bindja Demokratike. Vendim të cilin neve kemi shoqëruar me një vërtetim, siç e kërkon sipas formës ligjit, e kërkon ligji, e kemi depozituar edhe në KQZ. Sepse përfaqësuesit politik të KQZ-s janë shqetësuar nga regjistrimi i bindjes, kjo është çështje, kjo dhe pyetje që duhet ju drejtohet atyre, unë nuk mund t'ja përgjigje për ta. Nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, data 21 prill ishte cilësuar si data e fundit për regjistrimin e subjekteve politike. Për të bërë kërkesën dhe neve kemi bërë dorëzimin e dokumentave. Për të bërë kërkesën për regjistrim dhe ne kërkesën e kemi bërë që në 21 prill bashkë me të gjithë dokumentat e kërkuara në ligji për regjistrimin e partive politike. Cilit detaj referohet në fakt zoti Zguri kur thotë që nuk është një vendim i formës së prerë vendimi i gjykatës? Zoti Zguri përdor faktin që të gjithë vendimet gjyqësore janë të kundërshtueshme në një gjykatë më të lartë siç është ajo e apelit. Ndërkohë që vendimet gjyqësore për regjistrimin e partive politike nuk mund të formalisht mund të ankimohen, po thelbësisht nuk mund të ankimohen asnjëherë sepse askush nuk është i legjitimuar që të vëjë në diskutim të drejtën e një grupi qytetarësh për të organizuar në një parti politike. Ajo që bën zoti Zguri është një sforco për të gjetur kleçka për të penguar një parti vetëm 3 ditore për lindjen e saj. Në fakt kjo nuk është gjë tjetër, zoti Zguri përfaqëson në atë komision konsensusin që vazhdon të qëndrojë në këmbë i 22 partive të mëdha, është produkti i konsensusit 2 partive të mëdha, të cilat janë me sa duket kundër krijimit të forcave të reja politike, aq më tepër të forcave si Bindja Demokratike që ka si qëllim të saj pikërisht shmontimin e këtij sistemi politik ndërtuar në Shqipëri të partitokracisë, ku një grup i vogël individësh që drejtojnë partitë kanë të gjithë pushtetet në këtë vend. Dhe zoti Zguri po bën detyrën e tij për brenda misionit të tij, që ka në këtë sistem, se edhe zoti Zguri ka një rol në këtë sistem për të mbajtur në këmbë vetëm këto parti politike dhe mos lejohen ide të reja, formacione të reja të garojnë si e vetmja mënyrë për të përmbysur sistemin e partitokracisë dhe sistemin e vjetër të partive në këtë vend. Thatë partitë e mëdha janë kundër pra me sa duket regjistrimit të bindjes demokratike. Në fakt, përfaqësuesit e Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë shprehur totalisht pro ditën e sotme. Përfaqësuesit e tjerë, antarët e tjerë të komisionit që morën pjesë në mbledhje nuk kanë folur për këtë çështje, por ata kanë votuar pro themelimit dhe regjistrimit në KQZ të Partisë Bindja Demokratike, siç kanë votuar pro edhe për regjistrimin e rreth 39 partive tjera në KQZ. E qartë. Zoti Topollaj, një tjetër çështje që është përmendur ditët e fundit, është artikuluar ditët e fundit dhe që ka pasur edhe diskutim sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, është ankimimi që ka ardhur, ankimimi jo ligjor, por le të themi publikisht. Qëndrimi që është mbajtur nga 4 persona që janë në listën tuaj, në listën e 4.000 firmëtarëve, le të themi, që do të sillnin krijimin e bindjes demokratike. Çfarë
Çfarë ka ndodhur në fakt me këta persona në Kavaj? Ajo që ka ndodhur, unë mund t'ja shpjegoj duke bërë një ushtrim të thjesht logjik, është që 4 punonjës të thjesht të ndërmarrjes së kanalizimeve të Kavajës kanë bërë një deklaratë që nuk kanë firmosur në formularët e krimit të Partisë Bindja Demokratike. Këta janë 4 punonjës vartës të zotit Marvi Shamata, i cili është pushuar nga puna nga Bashkia e Tiranës përpara disa ditës, pikërisht sepse dhe ai kishte firmosur krimin e kësaj partie politike. Javën e fundit pra? Është përpara disa ditësh, ditën që pra nuk është gjë tjetër veç se duket shumë qartë njeriu i cili nuk ka pranuar, nuk i është nështruar presionit për të tërhequr firmën e tij, është pushuar nga puna, vartësit e tij me sa duket në një presion të fortë kanë bërë një deklaratë formale për mos firmosin. Tani, edhe për shkak se ne duam të fusim një model të ri në politik, ne kësaj çështje do t'i shkojmë deri në fund. Ne jemi të bindur që ata kanë firmosur dhe janë firmat e tyre. Çfarë do thotë kjo? Shumë mirë dhe e kemi të vërtetuar edhe me fakte të tjera të ndodhura ditë e fundit. Do të thotë që njëri nga dy palët, ose ne kemi falsifikuar firmat e këtyre individëve dhe kemi kryer veprën penale të mashtrimit në këtë rast dhe të falsifikimit të vulave dhe të firmave, është një vepër penale, ose dikush këtyre personave ju ka bërë presion që të tërhiqen nga e drejta e tyre themelore për të organizuar një parti politike. Kështu që ose ne kemi falsifikuar, ose veprën penale kanë kryer drejtuesit e Bashkisë Kavajës dhe eksponentë të lartë të Partisë Demokratike që kanë bërë presion këtyre individëve për të mos ushtruar drejtën e tyre themelore që përbën në vetvete vepër penale. Unë edhe në KQZ sot e deklarova, edhe nga studio juaj po e deklaroj, ne kësaj çështje do t'i shkojmë deri në fund. Do bëjmë një kallëzim penal dhe prokuria të hetojë dhe të vendosin nëse në këtë rast jemi përballë mashtrimit nga ana jon apo jemi përballë mos lejimit të qytetarëve të ushtrojnë drejtat e tyre themelore. Nëse do të ketë raste të tilla, nuk e di, nëse jeni dini, nëse ka edhe pretendime të tjera nga zona të tjera, do t'i shkoni deri në fund të gjitha rasteve? Ja, unë e deklarova rasti i parë që doli dhe që është i vërtetuar sipas nesh që këta qytetarë pasi kanë firmosur për bindje demokratike janë vënë në presion me vendin e punës, ne kësaj çështje do t'i shkojmë deri në fund, le të mbetet kjo çështje si provë për të gjithë këtë histori që në fakt është një histori banale, nëse jemi ne që kemi mashtruar në këtë rast, apo është Partia Demokratike dhe zyrtarët e saj në pushtetin vendor që ju bëjnë presion njerëzve për të mos i lejuar të aderojnë partitë politike, një drejtë themelore kjo. Plotësimi i formularëve, se në ka një gjë që është komentuar shumë ditët e fundit, është fakti që pse gjithçka u bë kaq shpejt vetëm në ditët e fundit. Dhe pyetja ime, përveç se duaj që të ndaleni te ky detaj për dënë ndoshta më shumë informacione se kur ka nisur gjithë ky proces dhe pse është lënë pikërisht në ditët e fundit, është se si ka ndodhur në fakt e gjithë grumbullimi i firmave të qytetarëve përmes formularëve, vetëm ditët e fundit është kryer ky proces apo ka kohë që punohej deri në krijimin e bindjes? Në fillim neve u akuzuam që firmat ai kishte mbledhur Edi Rama. Sot me historinë e 4 punonjësve të Kavajës u vërtetua që firmat nuk na i kanë mbledhur Edi Rama, sepse ne nuk besojmë që në Bashkinë e Kavajës lejohen të punojnë njerëz që janë mbështetës të Edi Ramës. Kjo është e para. E dyta, neve kemi nxituar që të regjistronim partinë sipas gjithë rregullave formal pa pasur asnjë koncesion nga KQZ-ja apo nga instancat tjera. Dhe kjo do të thotë që neve kemi vrapuar dhe në një kohë rekord kemi mbledhur numrin e nevojshëm të nënshkrimeve të shoqëruara me kartën e identitetit, është një element gjithashtu shumë i rëndësishëm. Ne nuk mund të gjejmë numri kartës së identitetit është edhe personale e individit, as unë as ti mund të gjej kartat e identitetit të individëve pa dëshirën e tyre, pa dhënien e tyre, ndalon ligji këtë gjë. Kjo do të thotë që neve kemi nxituar që të kapim afatet ligjore, që të mos marrim koncesion nga asnjë institucion, që të mos bëhemi gazi botës siç janë bërë të gjithë partitë e mëdha kryesisht në këtë vend, që kanë vajtur jo vetëm në shtyrjen e datës dorëzimit të kandidatëve. Partia Demokratike herën e fundit
nuk është futur në zgjedhje pa u regjistruar formalisht pranë KQZ-s për të hyrë në zgjedhje në 2017. Partitë e mëdha në këtë vend, secila respektivisht PS-ja dhe PD-ja, kanë shtyr datën e zgjedhjeve, PS-ja në 2007 me historinë e certifikatave, PD-ja me rastin e çadrës 3 mujore në 2017. Ne nuk deshëm të binim në këtë nivel banal dhe kemi nxituar që të përmbushim të gjithë kushtet formale brenda afatit. Dhe kemi bërë këtë brenda afatit, që ishte dita mos gaboj 23 dhe jo 21 për shkak se datat 21 dhe 22 binin pushim edhe shtyeshe për të martën. E marta e kaluar. Po, e rikthem ndoshta të njëjtës pyetje, por për të sqaruar pak më mirë. Pse periudhën e fundit bindja demokratike është vendosur që të krijohet pikërisht të javët e fundit, apo ishte diçka që diskutohej prej kohësh? Ne jemi një grup individësh themeltar, ne të paktën të bordit përfaqësues të bindjes demokratike, të cilët më parë jemi angazhuar në aksionin për përmirësimin e opozitës shqiptare dhe të Partisë Demokratike. Keni cilësuar kritikët e Partisë Demokratike, pra. Dhe mbas një lufte më shumë se 2 vjeçare për të ndryshuar mënyrën e të bërit opozit nga Partia Demokratike, nuk shkonte më, mendoj unë, nuk është as politike, as morale, as e drejtë që neve të vazhdonim kritikën me Partinë Demokratike për më tepër që kemi vizione krejt të ndryshme me Partinë Demokratike se si duhet bëhet opozita. Po ka disa muaj që ka ndodhur për të fundit, le të themi, kritika juaj e fundit ndaj Partisë Demokratike. Kështu që vendimi jon ishte për të ngritur një shtëpi të re të opozitarizmit shqiptar, që shpresojmë shumë shpejt jo vetëm të përmbysi këtë qeveri të korruptuar dhe arrogante, por të përmbysi një rend të tërë gjërash, një sistem të tërë të partitokracisë në këtë vend ku 3 njerëz, 3 kryetar partish kanë çdo të drejtë dhe marrin çdo vendim. Kur është marrë ky vendim? Ky vendim është pjekur prej kohësh, por vendimi është marrë sigurisht me mbledhjen e firmave përpara datës 23 prill që përmbushin edhe kushtin formal për regjistrimin e partisë në KQZ. Ka qenë e vështirë grumbullimi i firmave dhe nëse mund të jepni detaje. Fare e vështirë. Nga cilat zona janë më shumë që përbëjnë, le të themi, numrin më të madh të firmatarëve tuaj? Unë di që për vete kam mbushur disa formular me të njohurit e mi, me kontaktet e mia, nuk e di nga të gjithë Shqipëria, ka nga jugu në veri ka antar të bindjes. Këta janë përgjithsisht ata që kanë mbetur të pakënaqur nga Partia Demokratike ose që kanë bërë zëra kritik të Partisë Demokratike? Jo. Gongut i ram në një grup themeluesish që përbëjmë edhe atë që quhet bordi drejtues i bindjes demokratike, por qëllimi jon nuk është që të marrim dhe të organizojmë një parti politike të pakënaqurit e Partisë Demokratike. Qëllimi jon është që të organizojmë një parti politike dhe bindja demokratike të kthehet në mjetin e shoqërisë shqiptare për të ndryshuar sistemin politik në vend. Po që patjetër mblet të djastët. Që do të thotë sigurisht ajo është e përqendruar më tepër nga idetë e qendrës dhe qendrës së djathtë, por që do të thotë që neve i kemi rënë vetëm gongut dhe kemi ndërtuar konstruksionin e kësaj partie që mendojmë që ndan të njëjtat qëllime dhe vlera me shoqërinë shqiptare sot. Kjo parti është e shqiptarëve dhe do të drejtohet nga shqiptarët. Ne vetëm e kemi themeluar dhe kemi formalizuar këtë parti, prandaj edhe grupi përfaqësues është bën pjesë në atë që quhet bordi i përkohshëm, sepse partia do të jetë e të gjithë shqiptarëve, të gjithë atyre individëve që ndajnë me ne të njëjtat qëllime dhe ide, dhe bindja demokratike si çdo parti moderne dhe demokratike në botë do t'i nënshtrohet të gjithë proceseve përzgjedhëse brenda partijake për të zgjedhur të gjithë strukturat e saj nga Konispoli në Vermosh. Brenda 24 orëshit të së enjtes, le të themi, kur zhvillohej nga njëra anë seanca plenare, nga ana tjetër protestat e opozitës jashtë parlamentit tashmë, ka pasur akuzat të ndërsjellta mes palëve, replik në distancë, kur kryeministri Rama akuzonte ish kryeministrin Berisha se ka sjell krijimin e bindjes demokratike. Nga ana tjetër, nga Partia Demokratike deklarohej që, dhe është deklaruar vazhdimisht, që bindja demokratike vjen si nisëm, si shtys, si financim i zotit Rama. Si e kanë ndjerë bindja demokratike këtë pozicionim? Në këtë rast, dy partit problematike shumë të Shqipërisë kanë nga gjysmë të drejtë. Të dyja kanë nga pak të drejtë që bindja demokratike nuk është as e Sali Berishës dhe as e Edi Ramës. Përkundrazi, bindja demokratike është krijuar pikërisht për të rrëzuar këtë sistem partitokracie, ku një grup i vogël njerëzish që kanë qëndruar dhe qëndrojnë në krye të partive politike marrin çdo vendim. Në rastin që PS-ja akuzonte PD-n që
është Berisha iniciatori i kësaj gjëje dhe PD-ja akuzonte PS-n që është Edi Rama, të dy kanë nga gjysmë të drejta sepse bindja demokratike s'është as e Edi Ramës, as e Sali Berishës, as e kërkujt. Bindja demokratike është e shqiptarëve, madje është krijuar për të mos qenë për të krijuar një Shqipëri të ndryshme ku emrat e individëve dhe të kryetarëve të partive kanë një rol fare minimal, por nuk janë ata përcaktuesit. Diskursi si Edi Ramës, si i Partisë Demokratike është i njëjtë dhe vërteton atë që bindja demokratike ka për qëllim, që në këtë vend individualizohet çdo gjë me emra drejtuesish partisë, sepse këta kanë çdo vendimarrje në këtë vend. Ajo që ne duam të bëjmë është pikërisht që kjo të mos ndodhi më në të ardhmen, por Shqipëria të jetë e shqiptarëve, të jenë ata që zgjedhin përfaqësuesit e tyre dhe jo kryetarët e partive politike. Dhe bindja është mjeti se si ta rihet kjo gjë. Një nga cilësimet ose etiketimet e ditëve të fundit, kur i janë referuar bindjes demokratike, ka qenë veçanërisht nga ana e Partisë Demokratike, ka qenë ajo e të qenurit opozit e opozitës. Si e shihni këtë? Neve që kur kemi themeluar bindjen demokratike nuk kemi shprehur asnjëherë negativisht për Partinë Demokratike, sepse ne jemi gjithashtu një parti opozitare që qëllimin kryesor kemi të ndryshojmë qeverinë më shumë se kaq të ndryshojmë rendin e gjërave, sistemin politik në këtë vend. Mesat është Partia Demokratike, është e kundërta ajo që na ka sulmuar neve deri tani, dhe kjo unë mendoj që është gabim nga aspekti taktik dhe politik për Partinë Demokratike, sepse tregon dhe dëshmon përpara të gjithë publikut shqiptar që Partia Demokratike është duke humbur terren dhe mendon se terrenin e saj janë duke zënë forca të reja politike në këtë vend, në këtë rast bindja demokratike. Por ne nuk e kemi këtë qëllim. Madje ajo që neve këmbgulim, e thash edhe unë sot në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është që bindja demokratike do të jetë dakord që Partia Demokratike dhe partitë e tjera të opozitës të regjistrohen në zgjedhjet e 30 qershorit. Po kanë deklaruar që s'do të regjistrohen. Të regjistrohen në qoftë se ju mbushet mendja, se në qoftë se s'ju mbushet mendja është çështja e tyre, edhe në 29 qershor. Ne do jemi dakord që edhe në 29 qershor, në qoftë se ata ndryshojnë mendjen, të futen në garë dhe të gjithë së bashku në një front të gjerë opozitar, secili nga frëngjia e tij, të godasim qeverinë dhe t'ja shkurtojmë ditët sa më shpejt jetë e mundur. Si keni lexuar reagimet ndaj krijimit të bindjes demokratike? I prisnit kritikat, prisnit sulmet? Realisht, unë personalisht jam i surprizuar nga reagimet pozitive dhe nga mënyra se si publiku e ka pritur këtë forcë politike. Kujt i referoheni? Kujt do na i referoheni kur e thoni këtë gjë? I referohem faktit që bindjen demokratike e kanë sulmuar pikërisht armiqt që në lindjet saj që janë drejtuesit e partive të vjetra në këtë vend, sepse ne këtë duam ndryshojmë, këtë lloj sistemi duam ndryshojmë. I referohem faktit që gjithë zërat racional dhe të urtë të këtij vendi e kanë përshëndetur lindjen e bindjes demokratike. I referohem kontakteve personale që kanë qenë të jashtëzakonshme gjatë këtyre ditëve dhe ju them edhe juve këtu që forca e bindjes demokratike dhe përmbushja e qëllimeve të saj do të vërtetohet shumë shpejt. Mjafton që të gjithë ne t'i lëmë kohën e nevojshme një partie politike për përmbushjen e qëllimeve të saj. Mos harrojmë që është një parti politike që ka lindur vetëm përpara 3-4 ditësh, është vetëm 3-4 ditore. Ne do të presim në ditët në vijim dhe do të shikojmë që bindja demokratike do të surprizojë këdo për mirë që pret një ndryshim rrënjësor në Shqipëri. Çfarë kupton me ndryshim rrënjësor dhe çfarë qëndron si filozofi në thelb të bindjes demokratike? Nga vetë emri, bindja demokratike nuk kuptohet që është një lëvizje që i referohet pikërisht bindjes për të djathtën apo jo? Po çfarë? Jo, fjala demokratike është për te djathtës dhe të majtës. Fjala demokratike është koncepti demokratik, është rregullat e lojës në një shoqëri moderne të gjithë pranuara që të jenë barabarta. Por ne mendojmë që bindja demokratike ka lindur si nevojë e kohës. Ne mendojmë që shqiptarët më shumë se kurrë më parë kanë kuptuar që problemi kryesor i Shqipërisë, fakti që Shqipëria bie në një cikël periodik krizash, është pikërisht sistemi politik dhe rendi i gjërave në këtë vend, ku të gjithë të drejtat i ka monopolizuar 3 kryetar partish.
bindja demokratike do pikërisht të ndryshoj këtë rend gjërash, do të ndryshoj këtë sistem politik. Gjë që u vure edhe nga protesta e studentëve që në thelb kërkonin të njëjtën gjë. Bindja demokratike ka për qëllim kryesor të demokratizojë jetën publike në vend, jetën politike në vend. Ju kujtoj edhe një herë, ju vënë në dieni që shqiptarët sot, pavarësisht se formalisht nga kushtetuta e vendit mbajnë gjithë pushtetet, kanë mundësi të zgjedhin shumë pak prej pushteteve, shumë pak prej pushtetarëve që ata ju delegojnë pushtet. Pikërisht sepse në vend është krijuar nga 3 partitë kryesore një sistem partitokracie, ku gjithë pushtetet në dorë formalisht i ka populli, se në fakt këto pushtete i mbajnë vetëm 3 kryetar partish. Ne duam të bëjmë një ndryshim rrënjësor të sistemit politik dhe shoqëror në vend, ku përfundimisht të drejtat dhe pushtetet në këtë vend i ketë populli dhe të kemi një sistem shoqëror dhe politik realisht demokratik. Kjo është bindja jonë dhe besojmë se kjo bindje do të përqafohet, është përqafuar tani nga shumë shqiptarë dhe ditët në vijim vetëm do të arrisin këtë masë shqiptarëve. Është momenti kur flitet për programe. Ka një program që e ka gati tashmë bindja demokratike? Ka disa qëllime të cilat unë i parashtrova gjatë kësaj interviste, sigurisht që në ditët në vijim dhe në momentin që gara elektorale do të fillojë në të gjithë vendin, neve do të kemi kandidat në të gjithë territorin e Republikës dhe do të shpalosim konkretisht të gjithë programin tonë në të gjithë elementet e tij. Kur flasim për kandidat, çfarë kategorie përfaqësojnë ata? Për të kuptuar pak më shumë mbi mënyrën e funksionimit të bindjes demokratike. Bindjes demokratike nuk ka nevojë të kenë qenë as demokrat, as socialist, as njerëz pa parti, ka nevojë të jenë njerëz të ndërgjegjshëm dhe që kuptojnë dhe përbashkojnë qëllimet e bindjes demokratike me idetë e tyre që janë nevoja për një ndryshim rrënjësor të sistemit politik dhe shoqëror në vend. Sa optimiste në fakt është forca juaj politike në kushtet kur ka pasur edhe disa përpjekje apo edhe artikulime të tilla apo retorika të tilla më herët në sistemin politik në vendin tonë. Kujtojmë këtu rastin e Libras, ka pasur kritika nga zoti Blushi, i cili më pas u tërhoq, krijoi partinë e tij, e dim gjithë historinë për të mos e rikthyer pranë në vëmendje për mos u zgjatur shumë. Ka pasur disa parti të tjera të dalura nga kritikët edhe brenda Partisë Demokratike, por që janë shuar shumë shpejt. Çfarë ka ndryshe në formimin e bindjes demokratike nga këto raste? Unë mendoj që momenti është më i përshtatshëm. E thash edhe pak më parë në një televizion tjetër. Sepse është Partia Demokratike jashtë, më ndjes që Jo, momenti shoqëror, jo momenti politik, se Partia Demokratike sot mund të deklaroj që është jashtë, si mbas një marrëveshje tjetër të 17 majit mund të futet prapë në garë dhe kjo nuk ka të bëjë me rrugën e bindjes demokratike. Por ndryshe nga partitë e tjera që kanë mbetur të vogla, ne mendojmë që bindja demokratike ka lindur në kohën e dur. Ne mendojmë që vetëm sot janë pjekur të gjitha kushtet dhe shoqëria ka të qartë nevojën e lindjes së një force të re për të ndryshuar sistemin e gjërave në vend. Dhe ne mendojmë që favori jonë më i madh është pikërisht momenti kritik, koha e sotme e cila e favorizon shumë bindjen demokratike, sepse qëllimet e saj të shpallura përputhen shumë fort me qëllimet imediate që ka shoqëria shqiptare në këtë kohë. Përtej kësaj, nëse në zgjedhjet vendore të 30 qershorit vendoset papritur që të futet edhe Partia Demokratike, po e marrim një aludim. Në aspektin emocional, si është që t'jeni kundërshtar Partisë Demokratike në zgjedhje? Në aspektin emocional, t'ju them vërtetën, ditën e parë që firmosa për bindjen demokratike mund të ketë pasur një aspekt emocional, sot nuk kam asnjë aspekt emocional. Personalisht kam bërë gjithë përpjekjet për rinovimin, rithemelimin dhe rikonceptimin e Partisë Demokratike për të qenë një opozitë vërtet dhe reale, dhe nuk kam asnjë dyshim që përpjekjet për të ndryshuar një gjë që sipas mendimit tim po ecte gabim vetëm do të dështonin. Kështu që mënyra ime dhe gjithë shqiptarëve që e duan vërtet këtë ndryshim kështu si unë e kuptoj është i bashkohen bindjes demokratike. Nuk është më çështje emocionaliteti, Shqipëria është më e rëndësishme se sa partitë politike, përfshi dhe Partinë Demokratike dhe bindjen demokratike, kështu që unë mendoj që është koha të mendojmë për Shqipërinë dhe nuk ka ndonjë vlerë të madhe emocionalitetet tona të lidhura me kujtesën partijake të gjithë secilit prej nesh. Cila është marrëdhënia që bindja demokratike ka me deputetët tashmë në kuvend, një pjesë e tyre
që vijojnë të deklarohen si të Partisë Demokratike, një pjesë Lëvizjes Socialiste për Integrim apo edhe të pavarur. Ka tre opozita për cilat flitet aktualisht. Është Bindja Demokratike që sapo është krijuar, janë deputetët në kuvend, është dhe opozita jashtë parlamentit. Neve jemi të hapur përballë çdo shqiptari që ndan qëllime të përbashkëta me ne, sigurisht edhe përballë deputetëve të parlamentit shqiptar, sigurisht kryesisht ata të cilët vijnë nga spektri i qendrës dhe i qendrës së djathtë. Neve kemi këtë bast me shqiptarët, jo vetëm me deputet saktuar. Një deputet i parlamentit është pjesë e Bindjes Demokratike, grupit e bordit përfaqësues të kësaj force politike. Ne mirëpresim çdo deputet tjetër që ndan pikpamjet me ne, sigurisht e them e ritheksoj edhe një herë. Mirëpresim ata të cilët ndajnë edhe pikpamje ideologjike të njëjta me ne, të qendrës pra dhe qendrës së djathtë, por më tepër se sa vetëm deputetët, ne këtë sfide kemi me shoqërinë shqiptare, prandaj dhe jemi ofruar që në zgjedhjet e para që kemi përpara. Sigurisht grupi parlamentar i deputetëve të qendrës dhe qendrës djathtë, nga ato që kanë deklaruar, unë vërej që neve na përputhen së bashku shumë qëllime të përbashkëta me këtë grup parlamentar, qëllimet e cilës dhe objektivat e cilës i ka parashtruar më tepër nga aula e kuvendit zonja Hajdari. Emrat të cilët sot janë në kuvend, flas për emrat që kanë ardhur nga lista shumë emërore e Partisë Demokratike. Kanë qenë mes atyre që keni kritikuar në momentin që kanë dalë listat e Partisë Demokratike për zgjedhjet e 2017-s? Unë personalisht kam pasur një vokacion jo të vogël në atë periudhë, të paktën mbas daljes rezultatit zgjedhjeve, dhe personalisht nuk jam marrë asnjë moment me listat. Sigurisht që lista kishte probleme përfaqësimi, kjo ishte e qartë, por nuk mund t'i ngarkosh problemit të përfaqësimit emrave të listës humse, sepse këtë problem kryesisht e kishte pjesa e parë e listës, më evidente, çështja ata që do të hynin të parët në Parlamentin e Republikës Shqipërisë. Unë nuk mendoj që Partia Demokratike, se nuk dua të flas për këtë temë se i kam ezauruar, ka humbur në zgjedhjet e kaluara të përgjithshme për shkak të emrave që ka pasur në listë. Unë mendoj që problemi i Partisë Demokratike ishte shumë i madh, mendoj që ishte marrëveshja që ai bëri me kundërshtarin politik të Partisë Demokratike në atë moment, me Edi Ramën, dhe me perceptimin publik që dy forcat e mëdha politike ishin në një marrëveshje jo vetëm të heshtur, por edhe të drejt për drejt në atë rast. I trembeni një lloj tjetër marrëveshje ose një tjetër marrëveshje të atij lloji përpara zgjedhjeve 30 qershori? Ne mendojmë që partitë e mëdha politike janë në një marrëveshje të heshtur midis njëra tjetrës për të ruajtur këtë sistem politik që ruan dominancën e tyre, kështu që një marrëveshje e radhës vetëm sa do vërtetonte pretendimet tona dhe nuk do të bënte asgjë më shumë se kaq. Dhe pyetja e fundit, se e kaluam çdo limit kohor. Çfarë ndodh në vijim me Bindjen Demokratike? Do të ketë takime, do të nisi fushata normalisht? Bindja Demokratike, si çdo parti politike në çdo vend demokratik të botës, është krijuar për të marrë pjesë në garat elektorale. Ajo që do të bëjë Bindja Demokratike është që do të kapi të gjitha fatet për të regjistruar dhe për të garuar në zgjedhjet e 30 qershorit me kandidatët më të mirë nga jugu në veri, dhe unë jam shpresplot për një rezultat surprizë. Në qartë. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, do të shkojmë tani në publicitet. Rikthehemi vetëm pas pak, do të flasim për çështjen e teatrit kombëtar. Qëndroni me ne.